story. E duhet ju uroj të gjithëve ju, fëmijët të gjithë Shkodrës, gëzuar një qershorin, gëzuar e qofshit të shëndetshëm e urriqshit të mirë. Këtë vit një qershori për shkak të një situatë të vështirë nuk na gjen së bashku. Nuk e kemi të mundur të festojmë, ashtu si kurse në fakt kemi mësuar të bëjmë të gjitha vitet. Por gjithsesi, përsëri, ne do të jemi me ju. Bashk me ju do të mund të shijojmë ato çfarë ju keni prodhuar me duart tuaj. Përmes mendimit dhe ideve të tuaja të shprehura në piktura që shfaqen sot përpara bashkisë së Shkodrës. E dua t'ju falenderoj të gjithëve ju me zemër për mesazhin që jepni për ne të rriturit, politikanët dhe shoqërinë tonë, në mënyrë që të përpiqemi të gjithë që të shërbejmë aq sa të mundemi, duke menduar gjithmonë që ju jeni e sotmja dhe e ardhmja jonë. Dua t'ju uroj me zemër gëzuar një qershorin, por duke pasur gjithnjë në vëmendje atë që është prioriteti ynë, shërbimi për ju dhe familjet tuaja. Dua të kujtoj që ne në të gjithë Shkodrën jemi përpjekur që të krijojmë një ambient më miqësor, përmes këndeve të lojrave dhe hapësirave të gjelbërta, përmes aktiviteteve kulturore që vazhdojnë të jenë prioriteti i punës bashkë me ju në kopshtet e në shkollat tona. Në shtator të vitit të kaluar, unë dua t'ju kujtoj që ne kemi inauguruar kopshtin më të fundit, qendrën më të re të fundit multifunksionale në lagjën numër 1 të qytetit të Shkodrës, me një kopsht të ri, çerdhe të re, qendër shëndetësore, pikërisht në një ambient miqësor me këndet të lojrave në lagjën numër 1 të qytetit të Shkodrës. E do të vazhdojmë përsëri të projektojmë shërbime të reja, çerdhe dhe kopshte për të ardhur në shërbim familjeve tona. E dua të ndaj me ju lajmin e mirë që në shtator ne përgatitemi të hapim një qendër të ri multifunksionale që do t'i shërbejë lagjës numër 3 dhe lagjës numër 5 me kopshtin më të ri me drek, qerdhe të re, këndin e lojrave dhe hapësirën rekreacionale për familjet, për lagjën, por edhe për këtë qendër. E dua t'ju ftoj të gjithëve ju që të mundësojmë së bashku vendosjen e emrit. Prandaj në adresën Facebook të Bashkisë së Shkodrës, ju ftoj të gjithëve ju për të dhënë mendimet tuaja, sugjerimin, por atë që do të jetë kopshti më i ri, qendra më e ri funksionale. E do t'ja vëmë emrin së bashku në këtë shtator, në momentin që ne do ta hapim. Në këtë qershor, dua t'ju uroj të gjithëve ju mbarësi. E shpresoj që vështirësia e pandemisë të mund të kalojë sa më shpejt, në mënyrë që të kthehemi jetës normale për të gjithë familjet e fëmijët tanë. Gëzuar një qershorin!